Të nderuar miq virtual dhe real, përshëndetje. Para 2 ditëve dola dhe fola në në atë protestë të shkëlqyer që e bën kryesisht rinia shqiptare, por jo vetëm rinia, por rinia është motori gjithmonë sa herë që ka përmbysje. Askush nuk ka të drejtë t'i akuzojë ata për asnjë përfshirje të qëllimshme dhe përdorim nga të tjerë. Gjithkush që përpiqet t'i përdor do të gabojë rënd, sepse në fund do të dështojë dhe nuk do të votohet nga populli shqiptar. Prandaj u them atyre, janë sa spordiak atje që ca kalamajnë, ca puz me qumësh, por që janë shumë të dellëzuar, pa informacion, pa ideale dhe të futur nga shërbimet sekrete, nga ambasadat, qoftë nga miq, qoftë dhe nga armiq, të cilët përpiqen ta kontrollojnë në këtë kryesin aty. Ka ca njerëz që kanë dhënë kontribute këtu, ku një prej të cilëve jam unë, me botimet e shumta që kanë bërë, ku janë përpjekur t'i sqaroj popullit shqiptar, t'i jap syt se cilat janë forcat e mëdha që qeverisin në underground botën dhe cilat janë qëllimet e tyre edhe në botë, por edhe këtu në Shqipëri, të cilat kanë rezultuar me nënshtrimin e Edi Ramës ndaj sionizmit. Sionistët si gjarprinj janë përpjekur të rrethojnë dhe të mbytin trupin e popullit shqiptar nëpërmjet Edi Ramës, i cili ka bërë dhe djalin e vogël që nuk dihet se nga është krijuar dhe prej kujt ka ardhur, kush e ka mbajtur në bark atë fëmijë. Po ju them të gjithë atyre që përpiqen atje t'ju shërbejnë tuajt dhe që janë të futur nga tuajt, që do të dështojnë, dhe s'ka sportiak atje që kur vi unë të më ndaloj mua dhe se çfarë them. Me tjerët mund ta bëjnë atë gjë, me mua nuk funksionon. Ju them të gjithëve atyre buzi qumshve të djallëzor që janë disa prej tyre. Kjo protestë nuk është bërë as që të vjedhin sa nga këta të mediave, as për të dalë nga burgu nëpërmjet revolucionit, ndonjë ngjashëm me Ramën dhe me Berishën, dhe që është fajtor po një lloj sa ata, siç është Ilir Meta, nuk mund ta marrë dot në kontroll as Monika, as Iliri, as ai Irfan Nysambelliu, protestën me ca laraska aty që nxjerrë, me ca qeros. Nuk do mundin kur ta marrin dot lëvizjen. A lëvizja duhet të jetë e popullit, të mbroj vetëm popullin shqiptar. T'ja u them dhe një herë, unë jam antisionist, por jo antisemit. Semitët janë hebrejt, janë një popull madhështor që kanë dhënë kontribute të mëdha në, ashtu si dhe popujt e tjerë, në zhvillimin e qytetërimit botëror. Nuk po them perëndimor, se ata kanë qenë kudo të përhapur. Por sionistët me në krye Jared Kushnerin, Rothschildet, dhe këtë lepurushin Netanyahu, është lepurush ai, pavarësisht se ka ca instrumenta fuqie në dorë dhe duket sikur është kryesori, nuk mund ta glabërojnë dot kur popullin shqiptar. Ka fjalë që në kohën e Solomonit janë përpjekur t'i marrin këto tokat e Jonit me para, t'i blejnë, por ilirët para si tanë nuk e u kanë lënë me para. Këta duhet e u lënë pa para dhe të na vjedhin dhe të na përdunojnë si prostituta pa para dhe duke na shfrytzuar. Në di që ata do bëjnë presione dhe kërcënime duke armatosur Serbin me 1.6 miliardë euro. Pse e armatosin ata Serbin? Për të na bërë presion që ne të nënshtrohemi dhe të pranojmë kushtet e tyre. Ky është i vetmi qëllim. Por ne nuk do të kemi frikë. Qofse dikush kërkon nëpërmjet forcës të na nënshtrojë ashtu siç ka bërë dhe këto 2-3 vjet, do të gaboj dhe do të dështoj, se raca shqiptare nuk poshtet kur. Prandaj, ju them, atyre që dalin protest, të nxjerrin disa njerëz që kanë treguar që duan këtë vend prej vitesh, që kanë luftuar për këtë realitet që po ndodh sot. Dhe propozoj njerëz të tillë si Marin Mema, Elena Kocaqi, Kastriot Qipi, dhe njerëz të tjerë që kanë punuar më të rinj, që të jenë përfaqësuesit e tyre në ballafaqimin si përfaqësues të popullit me kryeministrin Edi Rama, i cili ka vetëm një zgjidhje, të largohet nga populli me arsye dhe me logjik
dhe më vonë do të përballet pasi të largohet në gjykatat shqiptare, të cilat duhet të punojnë për interesin e popullit shqiptar, të anullohen të gjitha marrëveshjet që janë kundër popullit shqiptar, me këdo, po sidomos me sionistët, në fushën e kontrollit ushtarak, në fushën e kontrollit kibernetik, në fushën e kontrollit bankar, të prishet ajo i banku që ka bërë me atë Sani Levicin, Rama, ku vetë është aksioner me offshore-et, dhe të mos lejohen offshore-et tynë dhe të marrin pjesë në ekonominë shqiptare, sepse janë pare korrupsioni dhe pare krimi, të cilat i kontrollon Britania e Madhe, City of London, i kontrollojnë Rothschildët. Mos harroni që këti vendi ja kanë vënë synë, sepse duan të kontrollojnë kanalin Otrantos, sepse ne shqiptarët nuk kemi një popull të madh të ngjashëm në rastin tonë, siç janë popujt e tjerë që kanë lidhje ADN dhe gjaku me popujt tjerë të fuqishëm që i mbrojnë, por dhe ne kemi aleatët tanë strategjik, siç janë Gjermania, Austria, Italia. Dhe këta janë aleatët tanë dhe miqtë tanë, por edhe Turqia. Dhe ne me këta duhet të qëndrojmë më afër në lidhje me këto gjëra. Sionistët kërkojnë të marrin gjithë Bregdetin, të bëjnë enklava me të gjithë gjujshët që kanë ardhur nga Ukraina dhe nga një zone e Birzbanit që quhet, që është në lindje të Rusisë në kufi me Kinën, që është një krajinë autonome që ka krijuar Stalini në vitin 33 për t'ju thënë sionistëve që siç doni të krijoni juve Izraelin, hajde dhe krijojeni këtu, dhe ju ka dhënë toka në Siberi, aty ku në dimër temperatura shkonte -40 gradë, dhe ata pas një viti një pjesë u larguan dhe nga 2000 veta sot kanë një qytet që është rreth 70.000 veta, ku pjesa kryesore janë gjuish. Dhe gjuishët e zonave të luftës të Ukrajinës, por dhe të Odesës, të cilët kanë frikë nga ndonjë zgjerim lufte prej Putinit, kërkojnë të krijojnë Izraelin e ri në tokat shqiptare, duke krijuar enklava nga Ulqini, duke bler tokat nëpërmjet Arabisë Saudite, Emirateve të Bashkuara Arabe, kudo që janë ata, është Izraeli, kudo që është Katari, është Izraeli, dhe paret e Rothschildëve. Sfidën më të madhe e bëri ky ministri i bujqësisë, ky idioti, ky debili i korruptuar, është i korruptuar, se e di mirë unë çfarë flas, dhe ai e di se çfarë flas unë, është njeri i korruptuar, dhe nuk punon për popullin shqiptar me ndershmëri. Ai bëri sfidën më të madhe, ky Andis, si e ka ky Sall nga Cëriku, ish kryetari i Bashkisë së Rikut, ky bëri sfidën më të madhe të shqiptarëve, duke bërë një marrëveshje bujqësore me ministrin e bujqësisë të Izraelit, që është me kushte të disfavorshme për shqiptarët, pasi ata kërkojnë të shfrytëzojnë tokat tona të përsosura nga natyra, nga dielli dhe nga uji, në Myzeqe, në Zadrim, prandaj ka filluar lufta në Qënulqin, në Rjoll, në Turës, që kërkojnë ta marrin këta të Emirateve të Bashkuara Arabe për të bërë resorte për të pasurit gjuish që po vinë nga këto zona që u thash, por ne nuk do ta lejojmë qarprin të na mbështillet në trup. Ne nuk jemi antisemit, ata kanë punën e tyre, ne nuk jemi as kundër palestinezëve, nuk jemi as pro-palestinezëve, ne jemi që ata të kenë paqe, të kenë marrëveshje, të jetojnë të dy popujt në paqe dhe në liri, por ku ka sionizëm nuk ka kur paqe, mos e harroni këtë, dhe Shqipëria do të ketë vetëm probleme të mëdha, fëmijët tanë do të ikin nga ky vend, dhe nuk ka rëndësi nëse ikën Rama dhe thash në të njëjtën karrocë vin ta tërheqin disa kuaj të tjerë, disa tepila dhe naiv që janë atje vërtall, që përpiqen të gjejnë shërbëtorin e radhës për të përfituar dhe për të dalë në krye të lëvizjes ca spurdhjak që kanë qenë nëpër fotografira me ambasadorët amerikanë, me
që kam punuar në kryeministri dhe disa që ka qenë ke mjafti. Kjo lëvizje nuk do lejohet të kthehet në një luftë mes mjaftit dhe rilindasve që të kthehen mjaftistët në pushtet që janë shërbëtorët e parë më të mëdhenj të sionistave dhe të Rothschildave në Shqipëri. Më besoni që askush nuk ka për t'i ndjekur. Puna jonë ashtu si shkatruam me Diramën, do t'i shkatrojmë dhe këta spurtjak në qoftë se do mbështeten nga të tuaj, qoftë miqt, qoftë edhe armiqt e Shqipërisë. Më besoni, dhe u them atyre spurtjakëve atje të lejojnë njerëzit që të flasin, disa buzëqumësh, disa majmon atje, që të mos ndalojnë askënd që të dalë të flasë si të dëshiroj dhe të thotë të vërtetën. Njerëzit kanë arsyen e tyre, kanë mendimin e tyre dhe ose do t'i mbështesin ose do t'i kundërshtojnë. Mos harroni që sot rreziku më i madh i Shqipërisë është sionizmi dhe ne nuk duhet t'i lejojmë ata të rëmbejnë atë dheun e një prej popujve më të zgjuar dhe më të vjetër në këtë rajonin e Ilirëve. Dhe u them tyre sionistëve që kur s'do të arrini qëllimit, sa do të vini pa u ndjerë si gjarprinj. Po kështu as grekët që bashkëpunojnë me ta dhe as serbët nuk do të mundin kur të nënshtrojnë popullin shqiptar. Dhe në qoftë se ndonjëri nga këta arrin të dalë lart dhe të kontrollojë lëvizjen, ne do ta rrëzojmë për një herë, do ta diskreditojmë dhe do ta rrëzojmë. Kjo tokë ju takon pasardhësve të atyre që e kanë larë me gjak dhe me mundime. Ta dinë të gjithë që nga Rama, që nga Berisha që ka filluar ta dredh, nuk kanë fund. Përpjekjet e tyre nuk do të kenë sukses për të kontrolluar lëvizjen. Berisha ja kanë zënë kokën dhe përpiqet vetëm të shpëtojë familjen dhe bythën e vet dhe është gati që të punojë përsëri për ustallarët e tij të vjetër. Por populli shqiptar, qoftë me hir nëpërmjet votës, qoftë edhe me pahir, nëpërmjet rebelimit të madh popullor, do t'i përmbysë gjithë kastën e vjetër dhe do të ndërtoj një grup të ri i cili qoftë edhe me sakrifica të mëdha, qoftë edhe me shtrëngime që mund të na bëjnë sionistët, do t'ja uprishim të gjitha marrëveshjet që janë disfavor të popullit shqiptar, në kontroll të popullit shqiptar dhe me çunat e me gocat tonë do ndërtojmë biznese që ne ta kemi në kontroll gjithë fatin e jetës tonë dhe qoftë edhe me dhunë, qoftë edhe me gjak, do t'ju përgjigjemi çdo armiku për të rezistuar dhe për të mbajtur këtë tokë të lirë. Mos u dorëzoni të gjithë protestuesit, jeni vigjilent, ju thash disa emra që e kanë treguar veten prej vitesh që janë burra dhe gra të ndershme të këtij vendi. Ata duhet të jenë në mes të përfaqësuesve. Pa qenë ata, nuk ka garanci kjo lëvizje. Mund të dalin të rinj të ndershëm që dojnë aty, siç është Keti Preza, i cili duhet jetë patjetër në këtë grup, një djalë i ndriçuar dhe i mençur, nga të rinjt të jetë aty pjesë e grupit të negocimit. Rama, ke vetëm një rrugë dalje që të shpëtosh, bythën nga zullumet e mëdha që i ke bërë këtij vendi. Largoju sa më shpejt, mbathja sa më shpejt, zhduku dhe nga Surreli, sepse e ardhmja jote do të jetë shumë e keqe për gjithë të këqijat e mëdha që i ke bërë këtij vendi, tradhtari më i madh që ka pasur ndonjëherë historia e kombit shqiptar. Tung tung.